Ndodhemi në ambientet e jashme të shkollës nëndjeqare me tasa, këtu janë stacionuar 500 rabotimi, nërko që kanë kaluar mbi 3 orë nga hapja procesit zjedhor, vjetë re një pjesmarje shtuar e votuesve gjatë këtyre momentëve. Akoma ja. Si duket procesi? Qetë, po shkonë shumë mirë, shpresojmë të mbyllet pa probleme, shpresojmë shumë, le të fitojë më mirë, le të fitojë ajo që dën populli, edhe kështu do jemi të kënaqur, edhe të gjithë. Tashi po vjen normalisht. A pasu probleme? Jo, deri tashi jo. Po përsa i përket protokollit të sigurisë, ka krijuar rrall? Ka krijuar pak rrall, po deri tashi jemi mirë. Në të shumë mirë. Me shifra? Diku këtë 86 janë. Ka? Nuk e di sa është totali, nuk e 700 e diçka, mos ka bëj 780. Po na është së mbarë. Ka pasur probleme? Asnjë problem në zonat më të qeta. 426 ka qenë gjithmonë shumë shumë e qetë. Ke gjithë komisionerët mund t'i pyesë që gjithë. Pjesëmarrja në votime deri tani. Është deri tani është shumë e mirë. Sa? 91. 91. Nga sa? Na 780 në thënë. Shumë shumë mirë. Nuk ka si problem. Procesi vazhdon normalisht. Kur ka filluar? Në orën 7. Si ka qenë pjesëmarrja? Protokolli sigurisë ka penguar duke krijuar rrall? Jo, jo, normalisht. Kur thoni pjesëmarrje shumë më mirë, mund të flasim për shifra? Njërë tani ka notuar 200. Ka? Nga sa është totali? Nga 700. Ndodhemi në ambientet e brendshme të shkollës nëndjeqare që Malmici, këtu janë të vendosura 11 qendra votimi, si të vjetër edhe nga pamjet ka një prani të shtuar të votuesve dhe jo vetëm duke krijuar edhe rëmur. Pas asi lloj defekti është qatë, gjithë shka mirë. Ka filluar në kohë? Po, dirë. Në orën 7 ka vazhdu, 7:05, dhe të shi po punojmë pa ndalim. Pa isi e identifikuese punojmë? Për momentin jo, kemi bërë edhe këtë protokollit, nuk është në funksion. Që do thotë, po punojnë manualisht? Po, e kemi gjitha në protokoll të shkujtme, gjithë shka në regu. Po përsa i përket protokollit sigurisë, ka penguar duke kryuar rralë? Asë që gjithë, gjithë shka është mirë, si shqipet dhe jashtë, edhe në rralë që gjithë shka është mirë. Pjesëmarrja? Fantastike, deri të ashtë. Sa? A përsisht, deri të sa janë bolë? Atëherë, unë jam kryetari i kësaj qendre votimi, deri tani pjesëmarrja është e mjaftueshme, 141 persona deri tani. Ja, sa votuesi ishte? Ja, 795. Rradh të shtuar automjetesh në rrugë, që kanë nënkupton edhe rritje të pjesëmarrësve në votime. Kjo është pamja që të ofron periferia, por i njëjta situatë është edhe në rrugët kryesore të qytetit. Ndodhemi në ambientet e jashme të shkollës nëndjeqare Demokracia, ku përsëri janë të stacionuara qendrat e votimit, por ajo që të bën përshtypje është që përveç votuesve që hynë dhe dalin në këto ambiente, ka një prani të shtuar të individve të ndryshëm në oborrin e shkollës dhe është e paqartë se cilës forcë politike i përkasin apo se çfarë përfaqësojnë. Në shkollën nëndjeqare Demokracia janë të stacionuara 11 qendra votimi. Djetë tani ka shkuar e 120-130 votues. Nga sa gjithsej? Nga 760 gjithsej. Ka pasur probleme? Pasur dhe probleme si kemi pasur. Pa isi a identifikuar së shkupur? Në punë, normale që në momentet e para të fillimit të procesit votimit. Janë kryuar rrallë? Jo, nuk ka rrallë. Procesisht normalisht, nuk ka shumë rrallë. Rrallë normal. Si do të cilësonit kjesë marri? Djetë tani për mua është normale. Edhe në gjatë procesit e të parë të që ka ndodhur, po e një të arritëm është, po thuë se arritëm është pak më i lartë, më duhet. Nuk kemi probleme tjera. Dere në tani për qesit dhe dhorë të këzëzëja 124 fraksion 2 ka ecur shumë mirë, nuk kemi pasur asë i problem, gjithë situata ka qenë mirë, njërësit kanë qenë gjithë korrekt dhe kanë votuar me qëtësi dhe nuk ka pasur asë një problem për deri tani.
Ka funksionuar pajisja identifikuese? Pa tjetër, pajisja ka funksionuar shumë mirë, pambërsisht edhe unë, kryetari dhe sekretari, kemi pasur më rëndë me gjithë operatorin, duke e ndihmuar për çdo problem që kemi pasur. Pra, kemi zgjidhur gjithë probleme me konsensus të jashtëzakonisht në mjerë palme. Si dhe përfaqësuesit e LSI-s që kemi prezent, vëzhgues, antar dhe gjithë... Në një me pjesëmarrje në çfarë mundësim? Deri tani pjesëmarrja ka qenë e kënaqshme, pasi ka shkuar mbi mesataren, deri tani 50% ka shkuar ka ecur mirë. Procesi zgjedhor deri tani ka ecur shumë mirë. Këtu është hapur brenda orarit, në orën 7, kanë qenë të gjithë pranishëm, të gjithë antarët e pjesëmarrësit në komision deri tani kanë qenë në rregull dhe çdo gjë ka shkuar okay, edhe sistemi ka shkuar shumë mirë, çdo gjë ka qenë brenda të gjitha standardeve. Nuk kemi pasur asnjë shqetësim deri tani. Urojmë që të vazhdojmë kështu deri në fund. Për sa i përket pjesëmarrjes, si ka qenë? Po pjesëmarrja ka qenë deri tani relativisht është deri te një ka është në nivelet 30%. Shohim deri në orën 7 deri në mbyllje sa do të shkojë.